بسم الله الرحمن الرحيم Të ndëruar lëzër dhe motra ku dhe qene, selam aleikum, rahmetullahi wa barakatuhu. Mirë se rrëdhët në takimin e radhës, rrëdhë emra të bukur të Allahot të madhruar, këse radhë kemi emrin eluarithu, luari, thë, të rashiguesi. Ndër emra të bukur të Allahot të madhruar, është edhe emri eluarith, luari, të rashiguesi i përhershme pas shkatërimit të kryesave. Emre Luarith është përmendur triher në Koran që të trijat në të tri rastet në shëmës. Se tek ajeti Koranor, o inna le nëhëna nëhi o nëmit, o nëhënu Luarithon. Ne vërtet jemi që japim jetë يا هذا فديك ذا نيمي ونحن الوارثون يمي ترشيغوسيت الجث شكاية بس هاي أيتي وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين ذا زكريا عليه السلام كريلوت زوت توات اثا زوتي مسملر باتم كشتفيا المسملة بافمي لبت ترشي جمتار براي الله اتي تَرَشِقِمْ جمتاري مئمير وانت خير الوارثين بس ونريد ان نمن على الذين نَسْتَضَعِف في الارض ونجعله ونجعلهم ائمه wa në gjaalëhum el wahrithin. E ne donim të i lartësanim ata që është të për një tokë. është tjala për Izraelitët që fotët. Kuj ma dhe Allah u a dërgoj mësaan për pejga mërë, për të ngritur, respektivesh për të nëzirur nga sklavrija, robrija. E Allahu pa pëthët për ta. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ذن الدنم تيلار تسنم نتوك ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ذا بريس ذا ترشق متار ذا نيهر كأمر كأرضر تفوليس كورانور إنا نحن نرث الأرض ومن عليها o i lejna jor gjaun. Vërtet në jemi që e trashigojmë token, në rëthëll orda, e trashigojmë token dhe gjithë shka që gjendet në te dhe të këne dhe të këthehni. Kuptimi gjësor i amrë të lëvarith do të thotë në diqka që trashigan e lëvarith, qohet, trasheguesi apo personi i cili ka mbetur pasi ka vdek i afrmi ti dhe kjo e trashegan atë i cili ka vdekur. Nga kjo, nga kjo kuptim edhe në i rëspëdicin islame, shkenë sa trashegimis është që e të lëmirath. Zedjad që ka thonë, Elvarith është zhdo kështë që mbetet pas të shkoj tjetëri, a është trashegjimtari. Ndërsa se përket kuptimit të këti e emrin raport me Allahu e madhruar, imam u të beriju të ka jeti koranur. Wa inna, inna le nahnu nuhi wa numit, wa nahnu luari thun, ne vërtet jemi që japim jet e vdekje, ne jemi trashegjuset e gjithë shkaje në surat e lëhegjer. Të kjo ajet ka thonë, në jemi ata që të rashigojmë tokën dhe që farë ka në te. Dhe ata duke i bërtë që të vdesin të gjithë. Ashtë të që kur të vijaj e ko, nuk mbetët askush i gjallë pas neve. Pra, kuptimi i këti emrit, si në basim amë të berjot, të kajet koranor, është, ne imi ata që të rashigojmë token, Allah është ta që të rashigojmë token, dhe krejë që farë ka në te. Duke i bërë të gjitha ta që të vdesin. Ashtë të që kur të dhja e ko, nuk mbetet asko shë gjallë, pas lartë madhëri se Allahu të zëvë qëllë. Dërsa e zëgja gjiju ka thënë, Allahu është trashigu Allah si i të gjitha kryesave. Sepse a i mbetet pas tyre, ndërsa të tretën, vdesin, hargjohën, shkojnë. Si ka thënë Allahu, inna nahnu në rëthu lë arda, wa men alejha, wa i lejna Vërtet, jemi ne që të rashigojmë token dhe gjithë qka gjenë dhe në te, dhe të ne do të këthejhen të gjithë. Khattabi ka thënë, Eluarith është ai cili mbetet i përhershme, mbetet pasi të shkatërohen të gjitha krijesat. është ai që e rikëthen, trashigon, pasurin e tyre, kriesave të tyre, pas vdekjes të tyre. Ani një pse? Allahu gjellëshanu në vazhdim ka qeni për herë shumë. i bazave të gjdo gjëje. U ajap në shfridzim ato ku i të da. Lë trashegimtar të, të tyre më pas këtë do, Allahu, është i përhershëm. A imbetet pasit të shkatërohen kërjesat e tina. A i tëk a i pasuria e kërjet kërjesave pasit që të vdesin ata. Toka është të zotit, pasuria është të zotit, gjithë gjahë është të zotit edhe vladjen të zotit, edhe roptjen të zotit. Allahu na japë për tashë rëzuar për një kohë. Kështu që nuk ka qenë të këni, kanë ardhë. Qysh ka ardhë dhe dhe të këni, edhe delpenish, apo shkojë më një dhe ajën betët. Sepse në jemi të përkashëm, nuk jemi të përhershëm. Edhe ne jemi njerëzit tarë, por të Por trashëgimtar të përkoshëm, të një sasisë, të pasurisë përkoshme, së përkufizuar. Edhe ne njerëzit jemi trashëgimtar të përkoshëm. Të një pasuri të përkufizuar, por jo të përhershëm. Dhe jo të tër pasurisë a sa që ekziston. Për atë ibn Qayyim ka thonë, Elvarith është i përhershme, i cili mbetet pasi të shkojnë të tjerët. Ashtu që Zoti i on mbetet pasi të shkatërrohen ata që kanë trashëguar pasuritë. Nga se egzistimi i tyre, dhe egzistimi pasërisë të tyre është në të lidhër me Allahun, ndërsa egzistimi Allahut nuk është në të lidhër me askend. Shkoj njerëzit, shkon pasërija njerëzve, dhe shdo gjë shkon të këzoti, Allahot rashigon, shdo gjë të barëke o të ala. Prej fryteve të besimit, në këtë emër të bukur, Allah i madhrua është i përhershëm. është i përhershëm edhe pas shkatërimit të kryesave të ti. Ashtu që a imbetet i vetëm, i gjallë, i cili nuk vdes as njëherë, ndërsa njerëzit dhe gjenët dhe shdo kryes tjetër vdesë dhe shkatërohet. Pre fryteve, të këti emre të bukur, është gjithashtu, aja se vijë një kohë, vijë një kohë, kur të gjitha kryesat vdesin. Vijë një kohë, kur të gjitha kryesat vdesin. Thuaj shkatërohen, thuaj përfundojnë, se të duash me rëndësi atyre ju vije fundi. Dhe asë nuk mbetet pas lartë madhëri se Allahot. Sa kryesa është tani. Dvogla dhe të më dha, më gjithë gjigantët Dhe të më dha qëfar bëhet me tu? Asë një prej tyre nuk është të përhershme. Vije një kohë ku në këtë gjithësi nuk ka kryes që është gjallë pas të Allah. Këtë në cekë Allahu në Koran, në dësa vende, se fjala vija jeti Koranor, surës nga jo me hum barizun. Për ditën kër ata dhe të paracitën, barizun dalin shesh, para të madhe të allatë të zbuluar. La jekhfa alallahi min hum shëji. Asë gjë për i tyre, në kim shifët Allahot. Limenil mulkul jo. Kujt i përket për shtetit sëtë. Kujt i përket për asaj ditët. Lillahi l-wahid l-qahar. Po shteti, sa pra atë ditë, ditë në kiametit, i përket të vetëmit, Allahot nga dhënjimtarit. Kanë thonë në lëmat, në komend të këtja jeti koranor, fjallë Allahot, lime një lëmull këll jo, i kujtë është për shtetit sëtë, kjo është thirje, e kush pa thërët, kurse të gjitha krijesat kanë vdekur. Pasit, bëhet kiameti të frijet buris dhe të shkatërot kiameti. Kush me përgjigj, kurse të gjithë kanë vdekur, ma dje dhe me lachet e tina, të aferta, ma dje dhe, dhe barse të harshet, që të gjithë kanë vdekur. Kam betur Allahu, andaj aj përgjigjet vetë vetës së ti dhe thëtë lillahi l-wahid l qahar për po shtetit të kanë vetëm Allahot, të vetëmit në gadhë një tarit. Pre fritër të besimit në këtë emër të bukur të Allahot, është edhe bindja se këtë dënja dhe që farkanë të nuk imbet të taskujt. Tamam, Cështë të populli, asë kështë dënjan nuk e mërë me veti. La ilaha illallah. Sa i pasëri, ka qenë në këtë dënja. Sa mbreti, sa pështëtari, po ka qenë në këtë dënja. Ku janë? Që ka mërën me veti ata? Ku shmurën me veti dhe që ka në botën tjetër? Pra, këtë dënja, dhe që farë ka në të, vije koha kore të bara zime zara, nuk imbetet as kujtë. Sekëndemi, prej frytëve të besimit, në këtë emër të bukur të Allahot, është edhe mësë mështrimi, mësë kësaj dënjaje, dhe të mirave të saja, pasi që ato, veç pas kanë me, o hargju, pra qenë kanë të përkashme, apo shkënë të edhe mbeten ato andaj më së mashtra më styre. Se mund është më shgëny, ma dje shumë keq, Dhe mund është më pësue, ma dje shumë keq. E kur thejë më së mashtra, në kemë për qëllim më spona, në kem për qëllim më zhalra, në kemë për qëllim më së mbla dhe më së grumbullo pasuri, por këj kem për qëllim më se bë pasurin, më se bë dënjan dynion... në gjithë shka. Dënjanja është vetëm në e ju jo, në gjithë shka është adhorimi e Allahu të madhëruar. është qëlimi e ardhje sa të në këtë dënja madhuru adhuru Allahu në madhëruar. Të bare kjo vëtale. Andaj, mësë mashtra mësaj dënjaje, sepse shumë njerës, shumë njerës, ma gjë shumica absolute njerësve, janë mashtruar mësë dënjas, por vijë një ditë kur pëndohen dhe janë pënduar, por është bërë vonë. Pri fryteve të besimit në këtë emër të bukur, është të përkushtimi dhe kujdesi që në përmjet të mirave të kësaj dënjaje, në përmjet pasuris dhe shdo gjë që në ka dhonë zote në këtë dënja, të aferohemi të Allahu i madhruar, të shfridzojmë në rrugën e zotit, dhe për hirë të Zotit, dhe duke për ta fitojmë afetojmë kënaqësin e Zotit të bare kjo të ala. Gjithashto, për i frytjeve, është edhe bindja, se edhe këtë dënja, ma dje, qëfar dhe të mire tjetër, qoftë aja, sa dhe vogël, apo sa dhe e madhe, pasëri, apo dishka tjetër, është prej Allahot të madhruar. Shëndetin, e kem prej Allahot, jetën e kem prej Allahot, qiftin bashkërtor e kem prej Allahot, fëmit e kem prej Allahot, pasërin e kem prej Allahot, lirin e kem prej Allahot, shëqërin e kem prej Allahot, djelen, e hanën, e token, e ajren, e malet, e levadet, e shion, e borën, dhe të gjitha i kem prej Allahot të madhruar, dhe shdë gjë është prej Allahot të madhrua, a jep kuj të dë, sa të dë. Por prap, aja është pranari i vërtet, i krejt ase pasurije dhe i krejt kësa i gjithësije dhe aja është trashikimtari ku ati mbeten dhe të kaj i këthehet gjithë dëgjë, pasë shkët të shkatërohet gjithë dëgjë, Allahu në bëfë që mështë të mashtërohemi pasë saj dënjaje. Në bëfë që me të mirat që ne ka i madhi Allah, të përpichemi, të afetojmë, kënë atë أراضين اتماضي تالله اللهم امين غدير نتاكيم الراضي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته